estar escolhido ainda mais não, mas pode ter. Ah, pô, eu tenho os pintemas, Julia, aqui é para mim. Ah, pô, Julia. Espera aí, cadê? É que este é direito telefone, se eu estou atrás no moto. É que é direito. É que é direito no telefone. Haide. Bom dia, Chico. Ai, tu dit că ne-a tășcu! Mot! Te cur, hai să pasă un bon și ăștu! Ce am bine bon, mă, nire, mă s-a fer bășu, una, dame, cu sfile, da, nin! O să ne-a tășcu, mă s-a fer, așa! Ne-a tășcu me viel, heț! Cădale? Cădale, po! Șca! Cu un pășcu? Me viel! A că do, am că vet, bob, șfar pună, ban? Am că vet, anahar, bob, du mor me të puna jo, te du mor, që kjo është puna jeme, hajde këshur, shka. A mos deshte më shku mi bozon dhe të burët më? A të rënjiren. Po shka me thirë? Të rënjiren. Vete kua. O, moj e që shtonë. O, hot. Kanë me thirë, me thomë në dalë për porë, apë dhe mos aferë? Thërë, dhe, thërë, thërë. O, jo, o, shërë. A me thirë, në? Jo. A, i si kua shumë jetë. Se? Qëtë mi shku, surprizë. Kalëtër. Jo, mërë surprizë, po i në të hime vjedat, kalëzova, shqip e dhe herë. Ta dole ti, hec. Hec. Mos o largo, rrë mas meje. A tu të shpishenve? Valla. A? U si kol qatë zgjith. Pse shkam? Shka ki! Shka! Shka! Qfar dërru pa s'ka... Për shka i ki dërru të hot? Po atë vynë? Për shka dërru? Atë vynë, atë vynë. U pare në vynë se dërru ka në malë sa do shë o budal. Hec! Qëre! Po shkojmë po hypim për dretaresh. A? Jo, mërë për dere, ina, ajde, për dere, ka njëri dere, me konë qëtë për dretare, këtë njërë dhe qëtin, për dretare, për dere, dhëtë me i të njëri, hertë, o, bo, hertë, une, e hi pare. Ku të shku, e, Valdet, hertë, mërë, go, edhe ti shka, sëtë nuk e ki jemi në Valdet, be, kem e ki jemi. Se në raj, nuk e në raj jemi. O, mot, Valdet, be, kem e ki jemi në sëtë. Be, kem. A mjeve, që shë ki jemi në tash? Bekim. Valdet. O, jo, Valdet. O, Bekim. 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 Dafëm. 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 Se morë që shërë. Vanjë të shku të njëri, asë e kalaj mua të kurgja. Që ka mësafirë? Që? Mësë më bërtit se nuk i artu mësafirë. O, hot. Kina artë me vijën. Në rëshë. O, do, dafëm si të morë. Ani, o, dafëm. O, me dreshë. Ecë, ti përparësi se Bobi, ecë. A në shtoj të qyme në ruho ta, të shpia një gotu i s'pa bjene. O, kryo, ne, kërsa për dhejë, që të doli, o, për këtë, të doli. Kërsi të njëri ndëgjë, kërë ura do guvajtë, edhe po e në të njëri. Mësë falë mo. A jam, kom qëmë, e që i li pori. O, nuk, dim, o, shumë. O, mos kona i thmi të bija, këtë kom qëmë. Mm-hmm.
să mă pus neaci, bă. Așa? Nu e așa. Unul pe capa telefonului, nu știu. Nu l-au pus baba pe fatia. Tom. Ja, kan du ta det?
3,000. Call. I feel, Cage me the trouble. See his call two times. Yeah. Şükran salani başına lan call mı hay meddet hay. Kırak hanım. Unë jam Simon Tanushi, hajë me profesion. Ky gjalli jem, Bekim. Valdeti. Bekim e ka emrin, Bekim. Mos është të cëtë, gjithë shka më është regullë, kina orë me kry detyre në tonë, njëna në rarë të punës, vazhdo të flenjëm, se atë erdhëm pak pa përgadit, po atë zdojshë me... Baj, farë, këtë kalëzën, i farë, kalëzën. Zdojshë me të për zhumin. Qëtë, gjithë shka më është regullë, gjithë shka më është regullë, a ti nevër me të atim nimin e po. O, gjenas, jam më në vapotecionit, fërshat, merja. Kurzo, kjo është vish hajni e rregull, punë e rregull që na e vojmë vazhdimisht shtëpi për shtëpi, sot e ke pasur anë ditë, çeto. Ordo, ulo. Po, ordo. Ordo, apo ulesh? Se me listë kena, me listë. Çeto, ti zëm pa. Di, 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 Më sa për tutë kemë. Ka dole, vëdë. A je ma mirë? Ha? Ma mirë. Ha? Ha? Qa është? Qeco, pështetë pak. Pështetë. Qa është, qeco. Qa është? U lërëza? Jo, mirë. Shë shpak, vëdë. A bon e pipin? Ha? Po, si shak më nëzë. Po, qa? I shak të bon. A, në qeco? Hina. Në qatë ke qëtë mirë. Qo, në qatë të mirë. Jo, jo, jo. Qa? E, jena, jena. Shë dhe bërë, shë të të nërë të shpijës. Jo, jo, më s'kide. Anë në rrinë, e bojnë e mabë. Ja, se, na më shumë. Shë qëri dhe. Që, na më shumë, po shkojmë, vazhdo ti. Vazhdo ti. Shpëm, jo, jena, të shtimë. O, qumë, po, mos e t'zga t'lofin me ta. Ate ti. Qumë, mare. E që si t'ashtu në zonë më këfilë, e që unë gjështu. Unë gjështu. Unë gjështu, Kush je ti, bat, kush je njo, unë gjështu. Unë gjështu, së kështë. Ka mire, unë gjështu. Qartë, unë gjështu. Qërë? Kush je njo? Të kalëzo dhe njëherë. Ka dalë, bat, sa o bërë. Në Moskën. Në Moskën. Pa njërë, disë bërë. Bat, të të shfallë. Jo, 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 jo. Shkondër, shkondër. Bat, kush je njo? Kuna jeni, kajtini, pëse njo është këta? Unë Ja, ja, Bekim e ka emrin, Bekim. Ja, Oli Gjengës. Aaa, to për të një. Ju kene vend, këllë vend, apo? Po, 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 po. Gjong, këllë vend. Par për të një, kë. Mizabim, që ish hajni e thjesht, është mos u brëngës, këna orë me këllë punën tunë. Ta është nga këllë punën tunë, po shumë, po shkojmë, të vazhdo punën tunë. Në orë me i shpetuaj, si në shpetonë në gjusë notës për tjepë. Men që kom familje, në kom në shashtëris familje. Jo, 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 jo. Kjo hake punë e kom, punë, kjo hake punë. Që kjo është, kjo bom marak, dhe po kam shetë me një qëfar punë në punër, kam shetë marë të punë në jote, e mora me veti. Kjo është të marë zonon. Punë në kjene shëta? Pa, pa, pa. Kjo është? Ja, kjo është punër me kompjetera, me informatikë, me kësisanësh, është në shkollë, halloa dhe me kësisanësh. Ja, ja, nuk është i kësaj punë, në fillë. A, dhe shkollë është? Po. Zanotje të i dhona? Po, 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 të me mu, adi që është ka pak me përvecu zanotën, po është... Era por, era por, era por. Po, është për të thamë. Pësë më ka të jërgumë. A të që të ujë? Po, shkollë, po,
Nu ko, mam një goçin kuç sudë, daj mu kon. Daj mu kon. Amo. Kry pa shkollët krysh. Pa fakulteti. Za not. Pa po, sa do za not. Za not. Bismillah. Çfarë thua? Çfarë? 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 Po i ndashim bismillah. Mos ka bëni me lum. Shumë mu po vjen shumë mirë si xholin, bile za not pe dhomsh. Po për za not. Jo 3000 këtë në Zvicër. Punoj me krauba. Po. Po kur fal za not, unë kum gabu. Si si ku më u zanon? Të mirë ta ta. Që sa e bon këtë pun? Se ta shma si, po folim. O s'ka më bakem pa du mu shu. Ja, ja, se ku ke gjoli mirë. Se ke mujtë më mbosh ka mëz, më më një të nëjsen, po ju ke një hivis me kry punët dhe ju. A më në gjatë nëjsen, a më në po, po do telefona, do pare, që të në gjonë pa, ka parë. Po, atë e ka të bakon. Ja, ja. Da, në fërë do pare, do si sanë, është në regullë. Ja, da Unë e që njëtë 25 vjetë prilaj, tu vëlla. O, për para, në shkejmë, për para. Ndërtim të harika, po? Qërë, me të kalëzu drejt, ta është drejt me të kalëzu. Se këtë kalëzaj, na e kina bobën, e kina posë profesor. Rrunga të falë se i kina nishin punë dhe një 4-5 shpia tjera, kina një vje dhe me kësi sanësh, edhe këta ku kanë të thirë, që po shkojmë. Ja, ja, po shkojmë, unë nuk të tash. Ja, ja, po shkojmë. Opa, kini hinë shpetan, pam ka, shtia një timo. Kini hinë shpitan, ma kini prish gjumën, kini shashtrit, në dëmajt natën, në gjusë natës këtu, si në të babës, ta është po dëri me shkuve që është të hajta, këtë janë shpitanë e bëdojë këqia, që ta është jaftiri policinë. Kanë, së në policinë? Policinë e pasurë. Qa se si, i thiri edhe mirë? Jo, bëse së së. O, batë, në nuk i lëgar, i me thirë policinë për këtë farë punë. Një onë në gjilanë, hapë, më borgë. Jo, jo, ndo, me bëmi i thirë policinë, 24 sahat mojnë ty të morë deklerata, ku shke, api një, aspi një, në kam këtëdëshon, kam së këtëdëshon. Na, këj i ka prokuror, që shtu i ka, krejt. Me qka për në në batë? Una prash që jam bojkë, a kur gjëmë. A peshe, ma shumë vëllu është të rrinë polici, se sa në hola, ta shkojmë shpikër. Po që më të rrishim unë i medalë, pas që është lepë një shpijës të më, këtë të vazhë bërëshe. Këtë të, ju vrasë të, ju vrasë të, ju Më prish kjo qesë zërë, në tu kjo qesë, vështë në vëjmë të vëni, këtu që e pëj palo, se shpyrë të njëmë mamë. O, zë, betim që të dhe se ta shë, o ka dhe me më. Ta, po këtë se me shtama të ta? Po, qëre? Shka banë me ka? Ti qesë më shkrit, zërë më shkrit, këtë jashtë të gjithë. A ki lëgari? Ski. O, së pëj manu në, shpitan të një hinë të rëllëtan, nuk një në matëratorë. Mijabib, më gëmë. Më gëmë. Më gëmë. Më gëmë. Më gëmë. Më gëmë. Ka dole, më së gëmë. Që të sonë? Që të dhëtë më pojë bu? Më gëmë. Ka dole. Ka dole, valdete e arë stop. Mijabib, stop, që të sonë? Mërë vetën me të një. Nuk i logari me mytë hojnin kur. Bone mytë hojnin i shkoti, ti shkoti i hanë 15 vjetë burg, Për shka se e vrove hojnin. A ti lëgari, a pet da vidh vjedhëm të shpia, ti shko në rinë burg, ne shkojmë të shpia, a pet. Nuk ti lëgari, as me mrejës ki lëgari, jo bishan një. Po pëshurë, ka u të në? Po pëshurë, po pëshurë, po pëshurë, po ne shqit pun dhe kena me gjabit, bos shikusur, nuk e kena as ta përshef zdojnë me lëgari. Bëdaj Allah, bërhavull me zemrë. Për i dinar, dojnë me kena shikjo puna jonë, se po ti që të mirësh me ljopë me pune me sënë, që përshet? Po dhe ju pune kene shtonë. Po, me shtonë. La moj familje, qërë? Qërë? Po kene shtërë pune Po, dy fakulteta gjoni. A mi a pagu kursën e gjusë angleze, a mi a pagu kompjetirin, a telefonin për lytë tri, qërë? Ba, që tu ta pranej. Ta pranej se fakultetin ditë së në sanë së kamin. A, petë me përnu kamarja. Kështu ma mirë zanon. Që sa o pas e ti që zanon, këta është masë janë së me kërë. Kërëzove, 25 i kom. 25 gjeta. Aja së rronë, aja së rronë, aja së rronë. O, bati. E ku përë, ku përë, ku përë, që ku përë, që ku përë, që ku përë, që ku përë, a po ko përë një Merë bëdë, konkurenca, bëdë dhe sa më përë përë. Qërë, përësim kalë tërë këtë dëgri, kështu? Hajtë është po rëngë, si me qërë i shpikërë. O, po, në, po. Ja dhe po rëngë. Qërë e ora, o, po. Hajtë më se nëngë, që s'për nëngë kërkurë. Si sa nëngë. O, po, hajtë në shpia kemë, a ki listë. Në gëmë. Sa më të nuk kini nevoj në shti, veqë se për jo shokë Sonë të nuk kemi nevoj me shku më në me hiti në zakër, ko në më rujtë e me sëmë. Këtë në bukë?
Boj më hape, po o, ta shë bu, ketë këra mi homën. Boj më hape, të një kalëzë e ku më shku, më sëne. Po vishë po du më dhe, ke, po së më kalëzë, veç, a, që e dikon 500 euro më unim. Ja, më desa për 500 euro për ishë në zhumë në marë këto, ha? Bravo, po. Po në 500 euro shes ditë, shkete po? Jo, pa qartë. Jo, pa qartë. Ky vej me dhe po të atë rrënë edhe... Jo, pa ditë, pa. Apo thua realizim, apo thua fitim, kështon? Realizim se fitim, s'u e të bu. O, mi qabim. Se pësta zari 20-30.000 mujë në në e loketi për shumë rëndaj, e në e qecë dhe jashtë. Shpe 20-30.000 mujë për të tatim s'pagu. Kur gjë ju. Rrim me thonë që përva vullë rrim për mu pëse këmi kallë drita t'ju. U ju, kur gjë ju. Zbaj gore, pes. Pes, më këmi 30.000 euro mujë. 20.000 dhe 30.000. Që s'ta shes, unë e marrë vizën e Gjermanis, vizë punë është këtë alë. Jes, ja. Më çu, nuk ti je se në baza çistu. Nga më jam. Nuk po u çu po në mënyrë nuk ti je. Po po sa kallza ke gjë. Ja ja, ja po më ka kam çu ti. A? Pas në zgjidh za notë më të mirë pa lunë nesër. Ja, unë jo. Unë jo se va ha të më shtrëmo për mas mirë me stini burç. Më jam bin. Ja Allah kisha po të çam çti. Në çoft. Në rrim se kira krejt. Sa ti gënë avana do harxhim. Po harxhim ti vetë, ti vetë dyti. Mos bëj. Pse shka harxhim? Jo ekip skeni. Me kamera sart. Ti më thon me xhiru realizim me këtë. Ka vjen shpejt notën e xhiru, po ka dhënë ti çfarë? Çto ti, është ana pasha do ki përdorim dy herë se vremi. Na nxon. Ni na do të mindrum të kesha. Do të mindrum moska. Jo bi dorza, jo jo ndroj tabela të kirrë. Ti na të tërkon. Jo ndroj tabela të kirrë. Ti ndroj kirrën për mos mund vrej. Ja sane. Po të kalzoj ka harxhim me kosa. Ka pun, nuk ka pun që s'ka mundje. Investim normal. Edhe s'po ka apo. Ai ka rënë me investuar fillim shumë të shek. Jo, përpara e kanë listat për të shumë shok, atë flasëm ka 70 veta, se sa s'po punon këtu. E pse tash ni me mo? Përpara e di që kur në shkuin në shku 5-6 veta. 5-6 veta vetë me vjet. Tash ti që shumë një dy tëra lu. Po dol me punuar me Xhaviba, ka shërsh çuçën e tina. Nuk e prapë më zgjidh çdo ditën e votrë me telefon dorë te sa truga, mi thon hajde me dal me punos, vjen kë me punu. Po, dhe po. Ka një drej zanot mo. Ça që rënë spanat po. Nuk e prap ky. Tash po limoni mo me zvetja. Por pora, jena këtu, mërë mi shkë. Ke të mërë mi zinë apo kë? Çe, ngop ska. Pora unë më ishin marrë çel tash ti çmo. Po sa mërë mi paska kë. Po çuro unë jam burri mi, po kaltë ta maçinë. Do maçinë po sa as kisha pos. Mos ero Allahu. Qëta që janë fëtu, fëgjerëzia, me zveti, besët zotën randë ka ku qëkësht një imi në shkëmija. Së tërë kush me sëmët po. Ju, a. Ska ka hup dashnija, me Xhabib, ka hup lezeti, ka hup, ku për një ku në kërnu. Për para, po. Ha? Për para, qëtë shumë që të kam prit mirë, për të kallë gjehojnë, të kallë i stëpët. Pasha, zotë, bashkë. Ngon dhe po kollogari, shkon ja, ja, uftu, na po pasha zot kollogari. Po apo den i dorë a shkëj. Sofia për shkak, a mësun ka çake. Po tash mos i uçel, më dhe mohabe. A keni u mohar? A keni u? Po pasha po. Po po ngon. Gjinë korke. Që të shtëpia të para, po vetë katon kardha, që të kujna në këto tri bordhe. Ne, ne më lozu. Ato i kanë vjedh këtë, të zadrogo që të. Po po të trija. A kishin pas nëse? Për jashtë janë shpia, ndon, për para janë shpia të reja, dhe se ata për jetëshin jashtë, për jetëshin Zvicër, atë në kanë lozohën që njëre. Me po me po sa fasada, sa sene, 200 mjerë shpia, ku ta këshyush në do shpareta, të rëjmë zdo, figurë e fjera. Për e, si eshtë? Bëna njësën. Për në rëjmë, bëna njësën, a ka përri mirë kjo. Në rartë, shkuja të në rartë mundës. A të dhe një, edhe një. Shkuja në rartë mundës. Edhe një. Me ka dy dyës, ta dhe me. Qartë. E, me da vidë qështo, vishpia jodëm ka pëjet, edhe e kam edhe të vlodhe tanë, po s'putin më s'mos është Martini këtë njënë nesën. E, ja, e! He, ndëm, qërë së nësi s'to ka ka kërkosh, mas jena veç nashtë. Qërë anë kuj, nuk janë i mëj, po mas i ku këtë gjoli i shokit tem, po më bjenë mirë që pas kalion e vlatë halal. Dërës të jenë, se pa kokës e vlatë, përkëzaj. Që është ka për thamë? Ha. Qërë mësën? Po. Sonë kam shetë me halal. E dhone nëse qes, nëse i kalzoj kujna, jara bil mos për mrejnë as tri shpia në ditë një vjell. Amen. Kë kjo e fundit kod, në kohë të ashtë fjoj. Qo, boksi bejës? Ja, kam shet. Ja, boba jam e përbun. Ja, jam e drejt. Boba e kur ka thonë qashtu. Kurëm këthot njëri hinë që të shpi se ka pare, unë në pëqinit. Bet, baj shtë të 72 burra, bimi. A i në qëndi me babin nër burra? Be, nër burra të bëjnë. Në tashi që shek ashtë lafën, ja për këtë pun jam besnikëm. Hajnë jam, lapov jam, Bera e shumë zbënjë. A mi shkaj, ka në tërshë. Qartë? Qërë e shumë? Da, dhe me kam posë plesht të njerë që kanë tonë, aj që vijë s'lesën pa bon. Ju! Jo, ma në shkështë, jo ma së shkështë. Ju një mënë fukaleve, bo, pe kam që pëmbje me full, me një mënë njëri. Ju një mënë fukaleve. Po, në marë e shpija për të vërë. Qërë? Po,
Po, gëmë, a konë e se në shpit Martinit asë konë? Se koke dama qenë. Po se përmenë, e s'kam qesh me përmenë, se jam i bo mirë, po s'kam qesh me përmenë. Në koqë jam me dojnë televizor për këtë farë punë, koqë jam. Po dhe e përmenë për rejti, për shpyrë vetë, tani, bëllë mirë, bëllë mirë. A porë e shpyrë vetë, a dhe shkëra mi lumë tërë, se djetë i kam mirë. Djetë i kam regullë. Po thot djetë i kotë halollë. Po, që shdullën dhe, pa shumë interesën? Gëtë. Ka dojtë këna gëtë. Gëtë. Qërë, është gjolli malë, i ka bo 25-6 vjetë. Ajë ma hajnë. Ma ma nxetë durën. A! Vetëm, tash me punë vetëm. A pua? Së me nëvej marë. Tash me shkokës. Ajë e punë qirëve? Kosh? Ajë. A, va, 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 va. A i ka një prishtimet modhe. A një së bjerë, të bjerë, pësene, a ma ma. I modhe. I dyti, shashtom. Ajo të e kujtë dhe fakultetin ekonomik, po dhe hajnë është. Një që në kujtë. Në ministrije në parësane, po. Aj me punë dhe të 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 fakultetin. Me punë, kush? Aj, pas kënë hojtimin i mu. Jo, pak kaj me shku. Po më rrua dhe për njësë është. Po, ajnë e për ministrije në parësane është hajnë, se kë adi, valla, po du me regjistru të kurs matematikës, ja, valla, kontabilitet, valla... Tam, qëtojmë sën matematikën, që me bëgën, këtë amë sën... Kërësëm ka një dhejsa, dhejsa, sot kërësëm njëtë këmë fërgjë, këtë këmë bëdolla, me shkullë këtë. Këmë ka bëdolla të vidore, fërtë, në fërtë janë kontu se sështë, as tash për mirë bëdë. A vanë me ta bëdë, ha, fërtë, po fërtë. Që shpëmonës dhe pe argonit, pe shtrotit, pe lek, me lonë grunë vetë aty me shkura për shpjet hokit. A oran, bre. Qysh e ban ti bol, mu shumë e folë sa bohën e me dollë me punu, qashtone, e lo punë, e lo natën, e lo zhumën, se është punë. Po thu, hisht nuk tret dërgjegje. Ja, s'kam punë për dërgjegje. Jo, dhe ka sa plasë këtu. Për dërgjegje. Për dërgjegje, për foshet bohë, për cizana shumë s'kam dërgjegje. Për kala nuk të bohë. Je pa mua bet, po vajmë shumë. Ai çaj. Ti kipra kët kallaj, çaj. Po Erika, ale, hanet psuosh. Veç shkoj për mas bobës. Ntrak bobës, ki me vyt, mo e nash apo ton. Po na na unë më qiu me lan vet. Po parore, që to mëron ai. E po tash më bë. Na bi bush. Na stalë të ana ka shkunë. E, nga. Zot të dash bash. A ti ka zej? Për te të më të Martini. Sko, me ne. O, ti ka. Në kopë ka ti. Sko, po ka. Ti ma? Da, jo, po ne mirë. Po që? Po që? Po që? Po që? Po që? Po që? Po që koha? Le më mund të shpët kejtë i spjede. Po e te kusurohë bovë që kejtë sami të të ngu. Ngu. Unë, unë këmë kallë, qërë unë punë në ju si këmë bë kur. Unë me hajnë këmë nejtë, hajnë si më bë. Qështë të kallë zëjtë? Si më në kësë e rogë? Po e ti? Me hëgjë? Me shka që kejtë së në qështë të bë. Unë me kejtë ka pa këmë nejtë, pitonet ka pa këmë morë, po si këmë bë. Nga shë me të në Zvicër, se u kanë këto vishë me plokën e vetë. Po e di, ndije kam për cilë, kam për cilë. A pe di qëtë? Po, po, po me të ndonë. Ti kam bukepe, jara o njerë. Di, di. Nga. Ka për unë shumë sanë se macina, shtila, maturra. Njarë legatrije ka për unë. Së thash pëse ke për unë transponojnë të rime edhe tha po për një me ka njerë për nojnë për njerë. Ka për unë këse farë me shorre për mikrasit gorë, më në reqë. Po që si më paskon i punë, si se orë në otër e më shpja të uja. Po, a zvim një shi të baca? Por, jo, si preki, veka të punës nuk i preki, por e të kam. E, nga, a po qështë tash me të kalëcu. Qërja dur, qërja dur të ka plejt me herë punë në dukëshë. Por e të kam. Ti më është taj paskon. Ako? Nga. Shpet Martinit nuk i nevoj me thuj heq. Se dhe mjetë mu se më kajlon mu në besë. Më ka thonë qërë ti, tash me bom një thuj dira. Ko po e kërë bërë? Aja, patëm që të më abek fillim. A thoa mos për do kush kërkon. Këtë në për të qitë një bërë qështë. Fëllë, ka thëm që shi të dira? A, nga, ko që kërështu dira e imes. Te aty o tërpo e ko dritin kështu që ku të afrëgë është atë kërë. Ka, për me. Po me së nëzorë. Për me, për me. E pas ka bërë nërë të pi ato një aprejtë. Shkëm ka bërë, gjesë këshurë për kartë, a? Ka ko kamera? Kamera, ko po. Gjesë së kjesë. Oj, ka vënu, vëqë ashtu këshë më dukë, nuk i funksionit. Ka një herë i shurë, vëqë vëqë, rësë këshë pi bojnë, po vëqë i pëtirë. Koncert, rëvë, o shëmë, koncert, rëvë. Tu e kuja! Në në bëbaqa, rëvë. A shkëm e prasë. Ja, shpesh u i vdekje kështë unë që këshpin kamira e kam, e të rësë kështë shemë për të dirajim nëse që këtë dyrë të duarë, nga muë. Pas ka sembo për të që. Kur të frunja që të kalëzëva kallë dritë e që kërë, po ti më së bënë mëra. O kërë, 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 o kërë,
Mi desi kërë këtë uzet. Na, lëbe bas, për së bërli, për paso, për të kake. A boj, bo, për do kam hik me këto 50-50. O kry, mos i hen hak, njerë këtë të kame. Që të gërë po atë lave së më në gëmë. Ja në këmëj, se, ja vlakëm. Hakë. Na, ti këtë vetat, mi desi këtë grus, në fond ti këtë thmive. Po, po, ti, në vetat, në prek, në thmive në prek, në gruz vetë në shmajten. Në kruzve? Në shmajt. Edhe e këshyrë shumë mirë se i ka lipit me një shkate me lipit me së marohë. Po mra, e di? Sa dush ja bëm kështu nuk bim, po shtë në durën të nëzërë. E ku të nëzërë si 3 cilë sa i ki. Nga mirë. Të këmjes, një, garozës, dë! Edhe e ki të sëbës dve, tre. O, bo, po. E, tash, e shti cilësë, më së bëmë rakë që së cilët. A gjithë si, a? Vici që më pak rizën për pjetë, tak, shklik, e vetë qilë. E qilë edhe i himanë në shpi. Kërë ti një shmanë e ka atë qëtoj, ka një valë komode, si pas qyrë. Këqyrën pas qyrë, që më stani në lirës. Vojna në e fatë. Që të ka rëkë shurë, ahe në lirës, ujë, shukë. Ja, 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 përgatë. Se edhe pak janë ujë, si të vetkoha, si kupin cëva. Shukë të halohështë. Hina të, kërë ti një shmanë, nuk shkëtë e mund, qëka po s'kim të net në të banë, në do dyna me shkëmë në. Salat, televizor në kope e kote fjesht. Ja, ja, televizor asë. Fjesht. Pore? Dukat. Pore, boj. O të s'kje ben. Pore, dukat. Pore, dukat. E, tash. Bashi të gozi. Po t'je, po shkëm e po tash e kur del bas 12 e njëri dhe s'di shka fërë. Po zamër mirë, kur mos i e pijat të bat. Jo, ba, bas kur se pijat shkri. E, që pa pa, hamë se. Te po na, shërra të pore, të gjabi dhe ose të se duke pore. Gjitë shkallë për pje. Kur gjitë shkallë për pje t'i ki. U të porën, be, është të porën, se ka të mobilume. Sen s'ka në tamë, për në më në tha, kur se ka shtru? S'ka porën. Kur se ka shtru? S'ka sen atë? O kry, mos me hi. Dy të të shpedibe, pa të... Ua, që ka kohë atë? Që ka kohë? Mi desmen është së bëj Martinin. Aja është anin e thmive, aty vish lërë e thmive sen s'ki më, asë pas kemile, që vish lërë. Në së bëj Martinin kur t'hish, në së bëj Martinin kur t'hish, nga më, të pasyria i ju, atë qenë atë të grotë, atë nga të krytë. Se po në sëpëta, ma hitë me provu më pëshyru. Po, po, që ma të krytë? Në pore një, në dytë një, në tretë një, po në nërfëm një lëngruja, ti se ma i mund nuk ka. O së falke, se s'kam që me furë për halëtë për të sanë, s'kam që. S'kena që mu mi me kësi po. Om ka kupë sa jo të mashti i vlarën shumë kërë të funë, nga. Atë nërfëm i mund me një faqës sikur këti një qëtë. Me bëzhëtëri i me alëton në këti koqët. Ko alëton, a? Këti ki që të botët. Këti ki. No, a i mërë, ka të porët? E porët? A kohë dhe porët? Porët, nësë pëtë më ju i në hakë. Hajde, porët. A i mërë, ka të? A janë 10.000 edukatë? A? A janë 10.000? 2-3.000. Nga. A i mërë, ka të? E mërë. E shtita për gjithë, po? E. Dini, e më shenindirë. Thu që kur gjithë ka pëvaki. Kërë të njështë një shkollë të përë, se në fillem harrova, hini edhe një herë në salon. A po, a? To a gjokë i mund përët, në vjetë. Për a fërës e shësa? Të është një një. Një, se më rena, e di. Po, a? Një, dë, tre. Për mi dirë, ku qëllet mi shti drunë, edhe tre rena tullo. O, fërë se ma këpo për zanë. Dukë në tulla për sëmë për një me ato, montazhën. Po, e di, e di. E, mi disë jo, asë në për qëshë, për e të kështu. Qështë kështë kështuit, e nëzirë një që aty i ki tu 32.000 euro edhe 18.000 fronga. Qubo. Ngëm. Ka dole, për njëre. Jo të tullat, jo e pora, e dyta, e treta, onë është. Ha! Dokët se tullë, po së është tullë. Ja, së tullë, ja. Me ta mërë menin në qërë. O, kërin, qërë. E tash, a i mërë? Po. A i shkym drejtat këta mund një, kur qëta më shkëmë. Ja, pa drejta është. Lë që në i thamë, kjo me shku me shkym vetë. Kjo me zbeseli, kjo. A i rëgoti, ba të, anë, koke kërshim torë, qashtu se. S'kom qafë me aqë, s'kom, nuk kom qafë se. E, dil një jashtë, kur dil një jashtë, më s'harra, qilëci. E që në petë papjet, e më shirë dy herë. Edhe mi bje qilëca. Po, a ti do, a ti do, ti? Ja, mi bje muë. Ta në njësë është shkët, a ju, s'po bëjka se po me t'ka mu. Jo, jo. Në kumë nërgruz vetë, jashtin shmajten.
Au kry. Djerë kemi qenë këtë kundër djalit. Jo, Jo, doket të shpërrejt, atë të ozhok. Jo e para, e dyta, e treta, doket si tull, po së shtull. E merë, janë 30.000 euro, edhe 18.000 frama. Po. I merë edhe ato, ka doli shpër jashta, dhe i shkëm dritat, kuj i shkëm dritat, unë e dalë, e mshelli djerë, e shërrejta. E mshelli dy hera, i do, ti do në qenësat, në pus të majtë dë grus. A ngove? Ngam. Dhe që është të mësë tërpni, kur deni. Silët një qenë plak i uni. Po, a? Skolla. Ma shumë rënë fjetaj se peshkeni në bërë. Me bu me shkeni në bërë. Ja. Tek tjetin saba, tek tjetin një, se të pëshenin të bëhaj, por gjëna më dhinjme. Që ta më se bani? A u mërën bërë. Nga, a pëdojmë ju ka të personë, dëmë të treve në qira, shkoni krymë në stonë, Mizabim. Ku dë që tjetin pa punë, nga një mirë, që s'kini, kërkun, hajde të unë më një gjepu. Mizabim, qërënë, të që tërkush, ka dole në shkoj. Pa qindje ju lipi, të vladë nuk majtë. Qërënë, kam qërënë. Që qërënë të ashtu? A jetë zero u shpanë? Qërënë, ti hajnë s'kuke, po ti kuke mutë. Ma zi se hojnë. Që? Na e vjedhin, po na vlovet nuk ja vojmë stohen. Unë e vlovin e rruj. E qërënë të ashtu ju qënë të gjëru, ti që të gjëru me kamerë dhe ju qënë të këshyrë. Nëse je i gilonit e ta ka thuj diku shpinë, mos kujto se është diku i pesë, hojni pesë. Ose nëse je i gjakovës, mos kujto se hojni është i podijevës, ose i drenicë. Hojnin e ki i tonën, se shifti kë, shpionën e ki, ase hojnin kur mos shko me lypë shaj her tjetër, ose në shtetë tjetër, hojnin e ki i tonën, se kë shifti kë në. Hajtash. Shifti ta prenej, ta e më kanë thonë një otit vjedhë. Qu? Apo me këthemi të mija, shkëm e morta jo, mas ju morta. Hop, bak loku, kuar. Mas më fëllë në kanë si ishtë për mija.